Ska si problem. Unë jam në drejtën time t'ju them që e kundërta është e vërtetë. Ngjarja e djeshme është pasqyrë e vështirësisë së thellë që ka në këtë marrëdhënie dhe siç e thash më parë, ushtrimi i suverenitetit në të gjithë territorin e shtetit të Kosovës bazuar në marrëveshjen e dakordsuar mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles lidhur me temën që është bërë shkak i këtij acarimi nuk është një drejt vetëm, por është një detyrë e institucioneve të Kosovës. Dhe në këtë pikë unë mbështes 100% qeverinë e Kosovës dhe i mbështes 100% autoritetet në Kosovë që kërkojnë që marrëveshja të zbatohet. Nuk kam asnjë dilemë për këtë. Ashtu si kundër, e përgëzoi kryeministrin e Kosovës, i përgëzoi autoritetin e Kosovë për sensin e vetëpërmbajtjes dhe për dëgjimin e aleatëve që sugjeruan një shtyrje 30 ditore, jo për të ndryshuar marrëveshjen, por për t'i dhënë kohë kohës për të sqaruar nëse ka nevojë të sqarohet çfarë do qoftë, në mënyrë që kur marrëveshja të hyjë në fuqi mos ketë probleme sa natyre. Thënë kjo, unë them të kundërt. Këto situata nuk tregojnë që Ballkani i hapur është i panevojshëm apo është i gabuar. Këto situata nuk tregojnë që qasja jon ndaj Serbisë dhe politika e afrimit, e dialogut, e ndërtimit paqes është e panevojshme apo është e gabuar. Këto situata tregojnë pikërisht pse ne kemi nevojë për këtë. Këto situata tregojnë pikërisht pse duhet Ballkani i hapur. Këto situata tregojnë pikërisht pse Kosova duhet vjedhet ulët në tryezën e Ballkanit të hapur. Këto situata tregojnë se kur vjen puna, që gjërat shkojnë në thik, ka dy rrugë. Njëra është rruga e kthimit mbrapa dhe e luftës, nga e cila këtu në këtë rast nuk fiton më askush, sepse s'ka më asgjë për të ndarë, Kosova është një vend sovran i pavarur demokratik dhe kaq. Rruga tjetër është ndërtimi i paqes. Njëra rrugë është të ndalojmë trashëgimin brez pas brezit konfliktit, rruga tjetër është të trashëgojmë konfliktin. Dhe unë jam me të parë, dhe këtë nuk e luan topi, dhe as mos prisni që unë të kem një opinion tjetër. Për kundra, si po them, sa herë ndodhin këto gjëra, po aq herë konfirmohet kjo që u thash. Na duhet të punojmë edhe më shumë kokëforësisht për paqen, na duhet të punojmë edhe më shumë me këmbëngulje për të ndërtuar rrugë ndër veprimesh që na japin mundësinë të kuptojmë që nuk jemi dy palë qënje, ca njerëz dhe ca alien, po jemi të gjithë njerëz dhe kemi të gjithë bashku detyrimin që fëmijëve tanë t'ju lëmë një hapësirë paqe, jo një zonë të mbjellë me mina ku shpërthejnë për lloj-lloj arsyesh. Dhe e fundit që kam është që me presidentin e Serbisë marrëdhënia miqësore nuk më ka penguar dhe nuk më pengon të ndahem aty ku nuk jemi dakord. E dëgjuat, kryeministri? Nuk është e njëjta gjë, po parimisht është e njëjta gjë. Spanja ka arsyet e veta që ta lexoj ashtu siç e lexon marrëdhënien me Kosovën. Po kjo nuk e pengon absolutisht fare Spanjën që thot ne jemi për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Se pengon. Ashtu si kundër,
kjo nuk është një shprehje mos respekti për dinjitetin dhe drejtat dhe mënyrën se si ne shqiptarët e shikojmë të çështje. Përkundrazi, nuk jetojmë në shekullin e 19, nuk jetojmë në luftën e parë dhe në luftën e dytë botërore, dhe kjo që ndodh në Rusi duhet na bëjë të thrasim mendjes shumë fort. Shumë fort. Rrugën e paqes me rrugën e luftës në situata të trashëguara si kjo jona i ndan një fije peri. Është shumë kollaj të rrish ulur në Tiranë me ajër të kondicionuar, me mikrofonë dhe thuash që kjo gjë ndahet vetëm me luftë. Po kur vjen puna që atë mikrofonin ta zëvendësosh me pushkën, dhe kur vjen puna që në vend se të kesh dialog dhe pyetje përgjigje, të kesh bomba dhe të kesh shkatrime, ndryshon. Kështu që për mua qeveria e Kosovës ka bërë gjën e duhur, ka mbështetjen time dhe tonë 100%. Ka bërë dy herë gjën e duhur, e para që ka kërkuar të implementojë marrëveshjen dhe e dyta që e ka shtyr. Por thën kjo, dialog, paqe. Fshinjët nuk i zgjedhim. Ne do kishim dashur mbase të kishim fshinjë të tjerë. Po këta janë, këta janë. Të tjerë do kishim dashur të kishim fshinjë të tjerë, na kanë ne. Mbase ne po të kishim, po qese në vend të serbëve do ishin danezët, në vend të grekëve do ishin norvegjezët, në vend të maqedonasve do ishin suedezët, edhe ne do ishim mbase më të qetë, në kuptimin më, do ishim më të mërzitshëm, jo kaq energjikë dhe kaq emocional dhe kaq pasionant. Po si jemi, jemi në mes dhe, jemi, kështu që fshinjët nuk i zgjedhim. Serbia është aty, nuk do hiki me në i vënd tjetër. Aty është. Kosova është aty dhe nuk hikën atë gjikundi, është aty, nuk lëviz, le e njof se njof, aty është. Ne jemi këtu, tani dy rruka. O të përsërisim ato që kemi parë në të shkuar, o të tentojmë këtë gjën tjetër. Unë do të tentoj gjën tjetër, dhe në fund. Dhe historia do më japi drejt mua, jo juve. Faleminderit.